Rreth 40 gjyqtarë nga gjykata themelore të vendit, si dhe përfaqësues të gjykatës supreme dhe të këshillit gjyqësor, një zëri miratuan 12 konkluzat për mbrojtjen e pavarësisë së tyre, që vjen pas mbajtjes së një sër tribunash në të cilat u bisedua në këtë temë. Në këto konkluza, ndër të tjera thuhet se këshilli gjyqësor do të vazhdojë të mbrojë gjykatat në mënyrë më efikase dhe të respektojë standardet evropiane sipas parimeve të përgjegjësisë. Ushkovski mendon se raporti i Komisionit Evropian në pjesën e gjyqësorit është me standarde të dyfishta. Të them të drejtën, nuk prisja një raport të tillë, por në të njëjtën kohë dhe sinqerisht jam i bindur që kjo për ne nuk paraqet asnjë lloj handikapi. Përkundrazi, do të paraqes përparësi sepse Këshilli Gjyqësor në raportin e Këshillit të Evropës shihet si pjesë e bashkëpunimit me partner strategjik. Ushovski prezantoi të dhëna krahasimore për suksesin e gjyqtarëve Maqedonas me kolegët e tyre nga Europa. Sipas analizës komparative të Ministrisë së Drejtësisë, lidhur me kozgjatjen e zgjedhjes së konteksteve të qytetarëve, siç tha Ushkovski, gjyqtarët Maqedonas arrin të zgjedhin me një mesatare prej 175 ditësh. Kryetari i Këshillit Gjyqësor tha se gjyqësori nuk duhet të jetë jashtë kontrollit të publikut dhe që ka nevojë për debat mes përfaqësuesve të Këshillit Gjyqësor me përfaqësues të shoqatës së gazetarëve. Sudskiot Sovet kako i sudovite sprema novinarite kako profesionistë. Këshilli gjyqësor si dhe gjyqet ndaj gazetarëve do të sillen me respekt, pa prekur të drejtën e tyre për informim të lirë, gjithësisht të respektohet ligji dhe të drejtat e njeriut, por edhe gazetarët gjithashtu nuk duhet që të shkelin integritetin personal të gjyqtarëve. Sinqerisht e them që toleranca dhe kontrolli është e theksuar tek gjykatësit. Ushovski u bëri thirrje gazetarëve që t'i pranojnë rekomandimet e Komisionit Evropian dhe t'i zbatojnë ato në praktik.